Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mbani me pa tjetër këto bim në shtëpin tuaj dhe do të trajtoni këto probleme. Të kesh i medicinale që rritë në aneksin apo balkonin e shtëpis të uaj, do të thotë më pak vizita të këmjeku dhe më pak medikamente. Për probleme të zakonshme si dhimbje koke, probleme me barkun e të tjerë. Kështu që nëse keni pak hapsir apo thjesht një dritare, provoni të mblithni këto erza të freskëta me veti shëruese. Bërzdi loku është më shumë se sa thjesht një përbërës në satë italiane pesto. Francezët e kanë atë stjersën bretërore për shkak të përfitimeve të shumëta, shëndetsore. Një studim zbuloj se ekstrakti bërzi lokut mund të zvogëloj inflamacionin dhe ojntjen dhe në 73% vetëm disa orë pas aplikimit. Një hullumtimi prezentuar të regoj se ekstrakti ti mund të vriste gjithashtu molekullat e dëmshme dhe të parandaloj dëmtimin e radikaleve të lira, në tru, zemër dhe mëlqi. Në mjekësin tradicionale, gjete të bërzi lokut shtohen në uj, për typen për të qëtësuar këllitjën e fort, shtohen në uj kundër disa baktereve rezistente dhe antibiotikëve. Aloe vera përdorimi i aloe vera në mjekësin tradicionale mund të ketë zana filën 6.000 vjetë më parë në Egjipt. Historikisht kjo bim përdoret si një trajtim efektiv për plagët dhe shumë problemet të tjera të lëkurës. Sot, gjeli apo lëngu i aloe vera përdoret në një stërë së mundjesh duke përfshirë azmen, diabetin, epilepsin dhe pstoriasin, dhe gjithashtu gjërstisht në produktet të ndryshme bukurie. Lëngu i ti, uli rritimin dhe nëzit shërimin e ullë të stomakut. Lëngu gjithashtu lehtëson, inflamacionin, në sindromën e zorës i rrituar, kolitin dhe shumë qëregudhimet të tjera, inflamatore. Kamomil për nervët e qelikut, Kjo lule medicinale është një kur shumë e mirë për njërzit, të cilët vuan nga stresi, angthi dhe pa gjumësia. Kjo për shkak të efekteve të saj relaksuese. Kura me vaj u liri dhe lule kamomili për pastrimin e gjakut. Disa studime kanë të reguar se kjo bimë medicinale është në gjëndi të lehtësoj probleme me stomakun, si urti dhe të vjellat, është gjithashtu shumë efektive kundër plagëve të gojës. Diarez dhe hemoroideve Kur përdoret në mënyrë topike në lëkur, mund të ndimoj me atësarimin dhe përshpejtimin e shërimit të plagëve. Aktiviteti trurit është unik të gjdo individ dhe mund të krasohet me gjurëmët e ti të gishtave. Kur njëri u zgjohet nga gjumi, trurit ti arrin të prodhoj mjaftueshëm elektricitet sa të ndes, një lamp të vogël. Truri është organi me përmbajtjen më të madhe i ndyrore që arrin dhe në 60%. Kjo është arsyeja pse një regjim ushqimor i pasur me acide i ndyrore si që janë omega 3 dhe omega 6 është të lbësore për shëndetin e trurit. Përveç acideve, yndyrore omega 6 Truri ka nevoj të më dha të cilat plotsohen edhe në përmjet barishteve dhe erzave. Trëndafili e gërë Kokrat e trëndafili të e gërë janë një nga bimët medicinale, me efekte më të fuqishme në organismin e njëriut. Trëndafili e gërë është një nga elementët që duen përdorur në mekanizmat mbrojtës të trupit. Mund të përdor një si qaj duke shtypur 4 dhe në 5 kokra të rëndafilit të egrë dhe t'i zdjeni më pas në një gotë uj. Sherebela Sherebela është një bimë mjekësore, shumë e mirë për kujtesën. Studimet më të fundit mjekësore kanë treguar se sherebela është të rëndësishme për shëndetin e një njërzve që vuajnë nga lezhajmeri. Sherebelën mund të konsumoni në formën e qajt, duke zdirë në një filgjan qaj uj, 7 dhe në 8 gjethe të freskëta këta sherebel, ose 2 lukë qaj gjethe të thata, nëse preferoni mund të mbërsoni me mjalt. Bari i bletës Si pas të dënave, bari i bletës është një barishtë, shumë e mirë për përmjërsimin e funksionit dhe aftësive të trurit. A i rekomendohet edhe kundër ankti dhe pa gjëmsis. Kanela Kjo e rëzë e super foqishme përmban shumë antioksidant, a jo lufton një inflamacioni dhe e bërë një rion më të vëmën shumë dhe vigilent. Thjesht aroma e kanelas ka si të të përmjërsoj, funksionet e trurit, a jo konsiderojt si një element i mirë në trajtimet kundër sklerozës. Mund të ta një në qaj, Piperi i zi. Piperi i zi përmban piperin, një substancë naturale që përmjërson funksionet e trurit dhe zbut simptomat e depresionit. Majdanozi dhe trumza. Këto barishtë përmbajnë pigenin, e cila është shumë e rëndësishme për formimin e neuroneve. Sipas studimeve rekomandohet përfshirja e tyre si qaj në trajtimet kunder depresionit dhe alejajmerit. Rozmarina Aroma e rozmarinës i e pështys pozitive trurit me një nuhatje të vetme. Acidi karnostik që është përbërst si aktiv i rozmarinës e mbron trurin nga radikalet e lira dhe nga ishemia. Si të përdor një bimët mjekstore kunder anktit dhe stresit. Bimet mjekësore ofrojnë efektet të njashme me medikamentet farmaceutike, por edhe më pak efekte ansore. Lule Basani dhe Sanëza janë dy nga barishtet më të mira që përdoren për shëndetin e mëndjes. Studime shkencore kanë treguar se këto bim kanë cilësi të jarë zakonshme për të përmirësuar shëndetin e trurit. Këto bimë rekomandohen dhe përdore në gjërstisht në ditët e sotme. Lule Basani përdore për të trajtuar rastet e depresionit të një nivelli mesatar. Sa nga zangana tjetër përdoret të kundër angti dhe pa gjumësis. Bimët mjekësore rekomandohen një vetëm nga mjekët ekspertë të ndryshëm, por edhe nga psikologët. Bimë si kamomili mund të që të sojnë pas një efekt ansorë, Kamomili konsumohet si qaj dhe rekomandohet në mbrëmje, ose si zëvëndësues për qajrat e tjerë me kafein. Mentja, dimon të që të soj muskuj dhe kontraktimet nga gastriti, konsumohet e freskët si qaj ose i gatuar. Borshdi loku, përmban vajra esencial, lufton inflamacionin, përmban magnez dhe që të son në zemrën, Venët e në të gjakut, përdoret i freskët, qaj, në gatime ose për të aromatizuar vajrat të ndryshëm. Livandoja është analgjezik, ka efekt që të sues dhe zbut nervat dhe timbjet. Vaj esencial përdoret për të nëzitur gjumin, përdoret në terapin e aromave, dërsa në variantin e thatë përdoret si qaj ose si aromatizues ambienti. Majdanozi, ruan e kujlibrat hormonal. Majdanozi zbuti rritimet dhe depresionin e ullët. Gatue dhe konsumohet i freskët, mirë po paras dhe të provoni këto receta të mjekësis alternative ne jo sugjerojmë të këshilohen më parë me mjekun tuaj. Nëse doni të dëgjoni, Video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin derit që e patë video në tonë. Shpërndajeni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.